Kë është më fajtor në këtë acarim të marrëdhënieve, Ramën apo Kurtin? Ka përshtypje që jeni duke parë Ramën, a e kam gabim? Jo. Jo, gabim ekip. Gabim ekip. Ekip gabim. Atë që nga zoti Cana, për ndoshta mund edhe mund ndohë ndoherë që kanë ndaj porosi për ta lansuar në publik, mirë po nuk besoj që ka qenë kërkesë dikujt anulimi mbledhjes së dy qeverive. Anulimi ka qenë, janë hedhur hipoteza edhe këtu në debatin politik, për shembull, Matoshi e ngrit sot është vendantari i NATO-s. Mirë, t'ja bëjmë me dije Stoltenberg ose dikush tjetër aty anulloje, bëja zoti Kushtrim. Ne kemi qenë luftë dhe shteti armë, Shqipëria e ka ndihmuar edhe ushtarakisht Kosovën në luftë. Edhe Kosova po të jetë nesër në luftë, më së paku do të kisha prit nga politika zyrtare e Tiranës që të vendosin sanksione Kosovës. Kështu që sanksione zoti Haliti pika 2 unë e kam thënë edhe ndjej ashtu që sanksioni i parë ndërkombëtar na ka ardhur nga Edi Rama. Mirë, sanksioni i parë ndërkombëtar. Po, sanksioni. Jo, mash më sa vetë bëj. Fakt zoti Haliti, komi fe. Jo, është para. Jo, anulimi mbledhjes së dy qeverive ka qenë masa e parë. Shqipëria që ja ka vendos qeveria se nuk mas bëj dashninë për Shqipërinë zoti Matoshi, kryeministri. Po dashnit jonë personale, shumë jo, personale. Jo, po e that që Shqipëria është ashtu se jo, nuk thejmë asë njerë, asë nuk po thejmë që qytetarët e Shqipërisë, ne jemi një gjatë një kom. Mirë po, okay, kryeministri... Ok, po zahë këtë debat se pastaj do... E di që ndrimet e zotit Matoshi, mirë po nuk mas bej dashnit për Shqipënin mu deklaratat e kryeministri. Po, në regullor, po ju e dini që pika 2, e mosave të bashkimit evropian është kështu, sepse u manipulu shumë. Thot, Kosova gjithashtu nuk do të ftohet në ngjarjet nivelit të lartë dhe vizita dy palë që do të pezullohet.